Në fakt, kënga popullore është e pranishme në çdo spektakël, as më tepër kur bëhet fjalë për një trup e cila vjen nga Shkodra ose një aktor humori i cili ka dhënë për këtë qytet. Në fakt, ne do të sjellim në këtë moment një këngëtar i cili është këngëtar i ahengeve shkodrane, ai këndon në gëzimet familjare. Është shumë pak i njohur për ekranet, por në dasmat shkodrane, në festat familjare, është gjithmonë i pranishëm me këngët e tij. Me dy këngë, me potpuri shkodrane dhe me pas me një serenadë, do ftojmë në këto momente Artan Tanushi. Çeviri ve Altyazı M.K.
san fortitu. Si ci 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 noine, o san fortitu. Ado kur shikjojne, shpirt me prekini mu. Ado kur shikjojne, shpirt me prekini mu. Pranaj si kujtimi moj, kitë kam të kajra.